Atëre do vazhdojmë me panelin e tretë. Shikojmë që të vinë për të bërë prezantimet e tyre, për të ruajtur koherencën me prezantimin e mëparshëm që ishte për fushën e turizmit. Do të vi dekani e Fakultetit të Ekonomisë të Vlorës, dhe një profesor për Vlora, cila do të referoj projektet turizmit të qëndrueshëm dhe disa rekomandime për pushtetin lokal. Pastaj vim tek prezantuesit e inovacionit, sepse unë do ta lëm një herë këtë, se jam e detyruar që të shikoni një ditë këtu sepse ndryshuan panelet edhe duhet që ti moderoja vetë. Alicia Garcia, e cila do të prezantoj vjen nga Madridi, do të prezantoj networkun. Është një nga networkët më interesant europian edhe të inovacionit gjithëpërfshirës. Kemi Gjenina Nila Gusho, e cila do të prezantoj përsëri në fushën e inovacionit dhe ka të bëjë me temën e ngushtimit të bashkëllokut figut në Shqipëri, në komunat e vogla apo në vende që duan të kemi zgjidhje smart. Është një prezantim interesant për një aplikacion të bashkisë urës Vlora, e cila njëkohësisht përveç të inovacionit sjell të një risi tjetër që është koncepti futjes të konceptit sipërmarrës në bashki. Kështu që Joana, që është specialiste e IT-s në këtë bashki, do ta prezantoj. Unë po e lë ose ti të do të gjej bashkë me një prezantim interesant. Joana. Përshëndetje të gjithëve. Ky prezantim i referohet disa pjesëmarrjeve që antarët Fakultetit të Ekonomisë kanë patur në projekte ndryshme në Bashkimin Evropian, financuara në lidhje me zhvillimin e turizmit, duke kapur disa prej problemeve kryesore në lidhje me zhvillimin e turizmit. Do të prezantoj ta bëj në anglisht, meqense e kam përgatitur të tillë. It regards sustainable tourism development through strategic planning and evaluation of cultural patrimonies of Albanian cities. In Albania, tourism has been developed not before 90s, but after 90s, so it's almost a new sector of development in Albania. That's why Albania is facing till now a lot of challenges regarding tourism development and different forms of tourism. In this presentation, we are focused on cultural and heritage tourism. Albania is known mostly as a balnear destination or a seaside of the tourism of sun and beach tourism, but in order to have a more prolonged, let's say, tourism year, that it's like the financial or the solar year, we need to make a lot of efforts in order to develop also cultural and heritage tourism. And also because mostly the international tourists and visitors are interested in our heritage, in our history, and in our cultural patrimony. In this paper, we aim to point out some of the problems related to the focus of strategic plans in developing sustainable cultural tourism in Albania. The following issues will be addressed: tourism strategies developed in Albania regarding tourism and culture, defining key success factors of cultural heritage tourism in Albania, focused especially on sustainable development. Our goal is to demonstrate how the overall analysis of these issues may improve the integration between development and conservation of heritage, not only to meet the challenges of emerging trends in cultural tourism, but mainly to keep heritage alive, diversify its uses, and enhance its ability to improve the quality of life of the contemporary society.
problems related to future development of cultural heritage tourism development in Albania are as follows: awareness and marketing, product development, investments in natural areas to strengthen the tourism sector, investments in culture to strengthen the tourism sector, human resources, infrastructure, business climate, re-evaluation of tourist experience, data and information management. Regarding human resources, I think that one of the main problems of tourism development in Albania is the human capital. We have been part of strategies, formulation and implementation in local and in national levels, but I think that in order to build a good strategy, we need to be focused on the people that, let's say, construct this strategy and then implement it. As I said before, as a sector that is developed after 90s in Albania, there is a lack of human capital in the tourism sector in Albania, not only in strategic level, but mainly in the operational level. So in order to have strategic development of cultural tourism, we need to, let's say, form people like as cultural guides or people that know very well our historical development, our cultural and heritage patrimonies. And if we are not focusing the human capital, let's say that this development will not be in a sustainable way, so not for a long time. Also, infrastructure. We live in Vlora, and as the mayor of Vlora told us before, and we all know that the infrastructure development in Albania is facing a lot of good development in the last years. Let's say the plans for requalification of urban areas and the construction of new roads, especially the tourist roads in the southern part of Albania, is seen as the most important key success factor for future tourism development. In order to build a product that is very complete, not only with the part of assets, which are natural, historic and heritage, but also with infrastructure and superstructure development in Albania. This is the role of our government, which has seen tourism development as one of the main factors for economic development in Albania. Further development of cultural and heritage tourism development in Albania should be considered related to motivated international tourists which come and discover Albania as a cultural heritage destination and with a completely different culture in the Balkan area, which has to be seen as a competitive advantage regarding other Western Balkan countries, because we are competitive regarding sun and sea tourism, but we have to be competitive also in cultural and heritage tourism. That's why this is seen as another strong, let's say, point of our future development and sustainable development of the tourism sector. Strategies for sustainable development are needed to have concrete results which become real data in cultural tourist arrival in Albania. Although there are made a lot of tries in designing and implementing tourism development strategies, there is still a great need to fix valuable long-term objectives as part of a well-plan of management and action. After the implementation of the territorial and administrative reform in Albania, a lot of plans now are made in a local level, not only in a national level, but let's say that the local actors are much more important in order to implement sustainable strategies regarding
different forms of tourism and also the cultural form of tourism. That's why this reform is seen as a very key process in order to develop a sustainable cultural and heritage tourism. Also, local governments and communities must be given right attention and role in the further development of cultural heritage tourism development, not just as part of demagogies, but as a real focus on the right impact which certain governance level must have. It must be said that exists a trend of different municipalities in Albania, such as Berat, Cluj, Gjirokastër, etc., as part of a well-known national cultural patrimony for the focus which they have to this form of tourism. But the real problem is the lack of the concrete intersectoral connection and cooperation between central and local strategies and also governance. Local government units, in compliance with the provisions of cultural heritage law, have the responsibility to make an inventory of the main tourism resources and of the local tourism businesses present on the local territory. Send the above mentioned inventories periodically, twice a year, to the minister responsible for tourism in order to create a national database. Now, also the Minister of Culture is very focused on tourism development. In fact, they are mainly focused on inventorying the cultural assets and also requalifying a lot of heritage and cultural patrimonies in Albania, especially in the religious objects which are spread all over Albania and they have been hidden. It's like a hidden beauty in Albania, all this religious heritage which has not been considered before 90s because of our historical development and our history not made possible to evaluate this kind of patrimonies. Provide technical assistance to support the creation and development of tourism businesses in compliance with the provisions of the law. Monitor that the tourism private sector respects all laws and regulations and suggest the necessary steps to be taken by the responsible state institutions. Our key institution related to tourism development, not only cultural, is like the National Agency for Tourism, Ministry of Tourism, Ministry of Culture, and also municipalities and regions are very focused on implementing especially European Union projects regarding tourism development. A lot of European Union projects which are funded by the European Union are being implemented now, as Anila said, by the region of Vlora and also other regions of Albania. And the municipality of Vlora now is focused on building a tourism laboratory in the municipality of Vlora in collaboration with other institutions, private operators and also public operators, which is a very important thing, especially for the human capital creation and development regarding tourism. Which are the key success factors of cultural heritage tourism destinations? In this presentation, in order to focus on these key success factors, I have presented something related to the case of Berat, which is known as a very important cultural and heritage tourism city. And related to this case, these key success factors are as follows: significance, importance of cultural or natural heritage, distinctiveness. This refers to all that makes one particular area distinct from another, giving it a unique selling position regarding the competitive advantage which Berat or other cultural cities has in Albania, but compared to other cultural cities which are located mainly in Western Balkan countries, because this is our, let's say, comparative area. We cannot be compared with Italy. We cannot be compared with France or Spain regarding cultural and heritage tourism development. But
we can really compete with our neighbor countries. And in order to make this, we need to make a lot of efforts in strategical and also in real action plans. Clustering. Natural and cultural heritage is often scattered. If sites can be pulled together, they may collectively provide interest to attract a critical mass of tourists. Branding and networking. Potential tourists have to be attracted. Branding is a way to encourage the customer to buy a particular product by creating an image around it. Access, the distance, and the weather are deciding factors for many tourists when choosing a destination. These are uncontrolled variables regarding tourism development, let's say the weather variables, but infrastructure ones are very controllable. And all these efforts made to build a very good and better infrastructure in Albania are, as I said before, especially focused on future and sustainable tourism development. Seasonality. Heritage-based tourism should be seen as an opportunity to overcome seasonality of visitors' flow and should focus on periods with low tourism. Partnership. Often development starts thanks to the initiative of one particular body, whether public, private, or organization interested in the conservation of the natural or cultural heritage. Strategic planning. Elaborating an overall tourism strategy involving all key players is an essential tool for developing a successful and sustainable tourism product. Accessibility is distinct from access and concerns presenting the natural and cultural heritage of the area in an understandable and enjoyable way so that the tourists will be able to learn from their visit. In Vlora, for example, is built a center of natural interest in Radim. It is managed by the authorities of protective seaside administration in Vlora, and also it exists in other regions of Albania, and they are mainly focused on not only preserving and protecting the natural areas with a special interest for tourism development, but also now in creating guides, tourist guides, for international or national tourists in Albania. They have built a museum, and it's, let's say, one of the first steps that they have undertaken in order to, let's say, make a further way development for this kind of tourism, which is seen, as I told before, as a way of prolonging the tourist year for Vlora and other regions of Albania also. Sustainability. Conclusively, conserving natural and cultural heritage is fundamental to sustainable tourism. But which are, let's say, the responsibilities of local governance bodies in Albania related to cultural and heritage tourism development? They have to make an inventory of the main tourism resources and of the local tourism businesses present on the local territory. This is not made only by local governance and their bodies, but especially in relation and in collaboration with other public or private bodies as the universities, which are very, let's say, main actor for making the research on the territory regarding the resources. The University of Vlora has been part of this and such collaboration, not only with different organizations, non-profit or non-governmental organizations which are focused on tourism studies, but also with the regions and the municipalities of Albania. We have made a lot of studies regarding the consultancy of tourism businesses development, because as it is a very, not now, but it has been for a long time a new sector,
and the businesses in this sector are also brand new. So there is a lack of experience, and it is needed to consult better these business and tourism operators in order to make a sustainable development, not only of their businesses, but especially in relation of the general tourism development in the areas where they are located. Send the above mentioned inventories periodically, provide technical assistance to support the creation and development of tourism businesses in compliance with the provisions of the law, monitor that the tourism private sector respects all laws and regulations, and suggest the necessary steps to be taken by the responsible state institutions. One of the main efforts made this tourism year in the region of Vlora, for example, has been the creation of the board of tourism in regional level. I'm a member of that board, and we have to make periodical meetings in order to discuss on the possibilities and different challenges faced during the tourism year, not only regarding tourists, but regarding also business operators and tourism operators, which we have to say they need to be sustained, and they need to be helped by the public bodies, especially in regarding the not only the respecting of the laws regarding tourism development and their activity, but also creating real and important networks with other tourism operators and businesses which are located not only in Albania but in other countries of Western Balkan countries and also in other European countries, which cannot be done in let's say isolated way but one operator. But creating, let's say, networks is much better to enter to a new information and to a new way of tourist product development. Local and regional plan of action in terms of cultural heritage tourism development. The lead authority should lead the integrated quality management approach for the urban tourist destination. Unite the various partners by establishing facilities for concerted action and consultation. Initiate specific measures likely to improve the quality of the services and products offered to visitors. Integrate this approach into the broader framework of the general development of the destination and its neighboring region. Put forward a policy of sustainable development of tourism based on the optimum use of the destination's resources. Public and private tourism service providers should work with the public authority to design, implement, and monitor the integrated quality management approach. Comply with standards and quality labels, as well as environmental labels, and constantly endeavor to improve the services and products offered to tourists. Listen to visitors and to their staff in order to provide food for thought and feedback for integrated quality management approach. Help through individual and collective initiatives to improve the destination's appeal. Ensure that visitors have positive image of the urban destination and are aware of its specific nature. Local people should take part in consultation meetings and surveys organized by the public authority as part of the design, implementation, and monitoring of the integrated quality management approach. Play an active part in improving visitor care through their attitudes, friendliness, and helpfulness to visitors. Abide by and help to implement the measures and regulations drawn up by the public authority in areas such as cleanliness, the rehabilitation of buildings, respect for the environment, public transport, and security. And these are the main actors of interest regarding tourism development, but also
For this purpose, tourists should be encouraged to behave in a responsible way and be made aware of the well-being of the local population, respect the traditions and cultural features of the destination's residents, abide by measures to minimize the negative impact of tourist flows on the environment, defining the personality and the characteristic functioning modalities. In fact, this is what is called the double coin of tourism, because by one side, tourism needs to have this preservation of natural and cultural heritage, but by the other side are by themselves tourists that destroy this natural and cultural heritage, and also what is called the normal way of life in tourist destinations. This is one of the main efforts which has to be faced by the strategic planning of sustainable tourism in order to find the right equilibrium between the two sides of this coin. And if we meet the interests of the communities, the business operators, the local authorities, and mainly of the tourists, this is the key point where we find the right way and the right model of sustainable development for cultural and heritage tourism, but also of other different and important forms of tourism development in Albania. Thank you very much for your attention. Hello everybody. Hola. I'm the Spanish girl of the event. I'm famous because of that, I think. So it's my pleasure to be here and to share with you what we are doing with the European Network of Innovation for Inclusion. I would like to thank you especially to Lisa for inviting us to this interesting event. So my name is Alicia García Madrid. I'm the European Programs Manager at Action Against Hunger. It's Acción contra el Hambre in Spanish, which is an international NGO working in development programs in 17 countries around the world. But we are also working in Spain with social labor inclusion programs, mainly programs on employment and entrepreneurship for the labor inclusion of disadvantaged people. Well, we are also involved in European projects, and we are very open to share our projects as well, those that we are developing in Spain, because some of them were awarded by the European Union or by the European Social Fund, so we are really open to share and to exchange practices with all European organizations. So, I would like to focus on the title of this forum, to go far, go together, because I think the network can be a good example for this. If you want to go far, you have to go together. I mean, with other actors at local, regional, national, and European level, as we try to do. Okay, so this European network was born in September 2017, so we are so young so far. And it is funded by the European Social Fund as a transnational project, and also co-funded by the Ministry of Social Services and Equality in Spain. And where we created this network focusing on three main aspects. One of them is the ecosystem, another one the collaboration, and another the social innovation. These are the key pillars of our network. I'm going to explain it one by one. Okay, ecosystem. We would like to serve to the ecosystem, to
contribute to the ecosystem in order all together can move through one direction. And in this case, we wanted to gather all the organizations working for social inclusion in Europe. We would like to put all our interests together and try to work in a very practical way. We thought that if we win, the others should win as well. So we have to create win-win situations. It's not a competitive war, this, because we have a social aim. So when you are fighting with for a social aim, you have to work together with all organizations we have the same aim as you. So that's why we created, and we are like promoting a good ecosystem. We invite all organizations working for the social level inclusion, but we are open to any kind of organizations, can be public, private, NGOs, associations, universities, local authorities, regional authorities, and so on. With the aim of, if they have this aim, that they are very welcome. Okay, collaboration, why? Because we are looking for alliances. That means, as I said, to work together is always a plus. If we work in silos, separated, perhaps we are doing the same things in a different way. But at the end, if I learn something from you and you learn something from me, we benefit from this, and we will grow up. So the point here is we have to promote that it's very important to learn from the others and to create partnerships in the sense of equal role of the people in projects and so on. Okay, and social innovation, why? Because we should always focus on the improvement of our programs, and the only way to do it is through innovation, and in social innovation mainly. When we speak about social innovation, we can think about technologies but with a social aim, but it's not only that. Social innovation is also the things that we can do inside our organizations. So if we put together all the things we are doing and we exchange experiences, the social innovation arise. No, they emerge from our collaboration. So the network has the aim to promote and to be a practical way to allow the organizations to put in practice the social innovation. That means to organize practical activities for the organizations to have this space to generate this social innovation. And we are doing this looking after EU funds or EU opportunities that allows us to have the financing to try to pilot and to fail as well. So we are promoting the right to fail, not always the successful projects. No? Here with the social innovation we have the right to fail and to try and to pilot and take the best from the others and from the experience and build from this. Okay, how we organize this practical way to make a network practical, no? Not only with relationships and so on, but with practical activities. We first start with a call for good practices with these evaluation criteria you see in the screen: relevance, innovation, inclusive character, social impact, transferability, which is important as well, and gender approach. So from this call we take the very best, one winner and two finalists in each of the categories, and we are organizing together in the study visits and the working groups. The study visit in order to know more in detail the good practice, so we can construct from this good practice into new
projects or including innovation aspects in already existing projects, which is the social innovation. Social innovation cannot emerge from one alone person or one alone organization. The social innovation comes when different kind of organizations are working together. Okay, we give visibility to these good practices, the winners and the finalists in our European event, which is dedicated to social innovation as well, because we think that will be the main point for the exchange and so on. And we facilitate the ecosystem, other actors. We are really generous because we are trying to train the others on things really regarding the social inclusion and social innovation. We invite experts from Europe, and we are proud of the event that is really famous in Spain within other NGOs. Well, the network has another services as well for the members. It's totally free, and also neighbor countries as you are invited to join the network. We are publishing European calls that could be of the interest of the members. So we are like making a filter of European calls that can be interesting for all of us. So if you are members, you are receiving alerts from the network when a new EU opportunity is published. And also we organize webinars about European calls or EU funds or whatever will be the interest of our members. So we organize, if we see a very good opportunity in a European call, we organize the webinar trying to explain and make it simple for the members to know about this opportunity. And also we have the partner search tool where the members can publish if they are looking for partners, they publish this. And if they want to participate as well in a call, they can do it by themselves. So far we are really happy to say that we have already 120 members, almost 119 in fact. So they are from 21 countries, from the EU and also from neighbor countries. And we are mainly NGOs, but we have also companies, public authorities, local authorities, municipalities mainly, and educational institutions as universities. Okay, and we have partners as well. We have members, they can access freely to the network, but the partners has a different role, which is to disseminate the network and its activities in their countries. So far we have more members from Spain. We have for other countries, but the more numerous amount of members are located in Spain. But with these members, we want to increase the members for other countries. No, it's normal to have more attractiveness in your countries to join the network. So that's why we are inviting the other members, other partners to become coordinators. We call it coordinators. And well, we have the web page, europeannetforinclusion.org, and we just created the Twitter account this year. We invite you to follow us, of course. Well, if you have any questions, you can write to the network email. Well, this is that's all. Thank you. Fale minderit. Thank you very much. Është hera e parë që pranoj një ftesë për të folur në publik rreth rrugtimit tonë të gjatë dhe të lodhshëm, plot vështirësi të papritura,
bryla, shkopin në rrota, por edhe me shumë miq dhe partner, që kanë bërë të mundur venitjen dhe lënien më njarë, apo më sakt harresën, ndaj të gjitha këtyre vështirësive të pashmangshme, në një shoqëri të tillë të mbyllur ku ne vendosëm të zhvillojmë aktivitetin tonë të hapur dhe inovativ. Është edhe era e parë që më është dashur të ulem dhe të shkruaj, për një fjalim që më duhet të mbaj, jo sepse nuk kam kohë apo nuk dëshiroj të shkruaj, por sepse në fakt është gjithçka e jetuar dhe është e ruajtur në mënyrë fanatike në memorie. Por për të qenë sa më pak e lodhshme dhe të mos zgjatem shumë, pasi që e di që informacion ka aq shumë që dëshiroj të ndaj me ju, saqë nuk do të më mjaftonin ditë, net, dimri apo vere për të folur, pa letër, ku edhe nuk frenohem apo i përmbahem një kohë të caktuar. Letra gjithnjë më është dukur mua personalisht e pa vërtet dhe e pa ndjerë, pasi që dikush e shkruan për ty. Por në fakt, unë jam ullur vetë madje pranë zyrave qendrore në Rom, Itali, ku dhe ndodhesha 3 ditë më parë. U frymëzova në fakt nga arritjet tona në Shqipëri dhe rajon, dhe thash, pse mos t'i jap rëndësinë që duhet fjalimi tim në këtë forum shumë interesant dhe të rëndësishëm për të gjithë ne dhe për vendin tonë, Shqipërinë. Duke ju falenderuar paraprakisht juve, që do të më ndiqni si dhe mikeshën dhe partneren tonë të nderuar zonjën Hoxhaj për mundësinë dhe vlerësimin, pasi që fal insistimit të saj po bëheni dhe ju pjesë e historisë së kompanisë tonë, po e filloj kështu. Nuk kam dashur të tregoj një histori suksesi, se janë bërë shumë të tilla, dhe që i ngjajnë shumë njëra tjetrës si shabllone të gatshme template, kur thuhet se milioni i parë nuk tregohet, që ka nisur në një garazh, që kemi hasur shumë vështirësi, apo dhe që dikush ka vjedhur idenë e dikujt, e të tjera si këto, ndaj dhe kam preferuar të qëndroj në prapasken unë vetë, që të mund t'i lija hapësirë vetë produktit dhe kompanisë të dilte në sken, ashtu si dhe ka ndodhur. Kompania jonë nisi rrugtimin në 1 shkurt të vitit 2013 dhe sot numëron plot 5 vite, e fokusuar në ICT, por edhe në risitë e teknologjisë si coding dhe robotik. Ne nisëm atëherë kur në Shqipëri ishin shumë pak kompani që ishin të mirë informuara rreth teknologjisë së informacionit. Mos të them që numëroheshin me gishtat e dorës dhe kështu na u desh që të përballemi me këtë handicap ku në përtakimet tona kishte situata të tilla, si për shembull, ky është numri im i emailit, sepse akoma nuk dinin që është një adresë emaili. Ose, kur ne ju kërkonim një adresë emaili, na jepi së bashku me passwordin. Kjo është adresa jonë e emailit. Dhe këto janë një histori e treguar, e jetuar dhe shumë e vërtet. Takonim drejtues që kompjuterin ju andiznin pastrueset dhe postën elektronike ja besonin IT-ve se nuk dinin vetë ta përdornin, apo të tjera si këto. Pavarësisht të gjithave ne vazhduam. Na është dashur të shkojmë edhe deri mbi 10 herë në një qytet, pranë qendrave, për të informuar rreth çka ne ofronim dhe çfarë ne bënim, edhe pse shërbimi ynë ishte online dhe të mundsonte që të mos duhet të shkojë asgjë kundi. Por çdo veprim fare mirë mund ta kryej në distancë, gjë e cila ishte shumë e vështirë dhe vazhdon sërish të jetë në këtë vend ku teknologjisë vetëm tani po i jepet rëndësia e dur. Ne kemi ngritur disa herë zërin për mungesën e infrastrukturës në shkolla, për zhvillimin qoftë edhe të orës së informatikës, e jo më të pretendohej që mund të zhvillohej digitalizimi në një ambient ku mungonte primare interneti. Mos të flasim për të tjerat shërbime. Misionin ton disa nga stafi ynë e quanin atëherë Mission Impossible. Por që në fakt, sot është bërë më se i mundur. Dhe domosdoshmëri me mbështetjen e madhe që po i jepet zhvillimit të teknologjisë dhe inovacionit nga qeveria lokale dhe qendrore. Kur shikon sot nevojën për dije në teknologji dhe inovacion, digitalizimin e shërbimeve, si dhe përdoruese i pas për më tepër të tillë si mësues apo polic që ulen dhe garojnë me njëri tjetrin për arritje të larta në përqindje, kur në fillim ishin ata nxënësit më të vështirë dhe më të dobët që nuk dëshironin as të uleshin
para një kompjuteri e jo më të lexonin apo të jepnin provime. EIPAS, European Informatic Passport, ka bërë një revolucion në thyerjen e kompleksit që kishin në fillim, thuajse të gjithë me kompjuterin apo teknologjinë. Ne tani numërojmë 89 qendra EIPAS Center, shkolla, universitete, fondacione, shoqata, banka, biznese, qendra kursesh, pra entet që merren me edukim dhe arsim janë pjesë e rrjetit tonë të gjerë EIPAS, 87 trajner EIPAS dhe 77 egzaminues që menaxhojnë funksionimin e platformës online Didasco, si dhe procesin e trajnim certifikimit EIPAS. Pra gjithë rrugtimin e certifikimit të një përdoruesi user EIPAS. 10.000 përdorues EIPAS. Pra mund të themi që ne e kemi marrë kalan nga brenda duke fituar popullin. Dhe më pas qeveria nuk ishte se nga të shkonte pa na mbështetur. Duke veçuar këtu zonjën Arito, ish ministren e inovacionit, dhe zotin Veliaj, që sot është kryebashkiak por dikur ka qenë ministër i rinisë dhe çështjeve sociale, që kanë qenë të parët që na kanë ofruar një suport të jashtëzakonshëm, edhe pse ishin fillimet tona, por edhe sepse ata ishin të duhurit që e kuptonin rëndësinë e teknologjisë dhe se ardhmja do të fliste shumë shpejt ICT. Ne sot jemi prezent në çdo qytet të Shqipërisë, në Kosovë, Maqedoni, Serbi dhe shumë shpejt në Bosnjë dhe në Malinezi. EIPAS është i njohur në të gjithë botën prej shumë vitesh tashmë, por ne si kompani përfaqësuese për Shqipërinë dhe rajonin ndodhemi prej 5 vitesh në vendet e lartë përmendura. Kjo është vërtet një histori suksesi e të rinjve që përqafuan vullnetarisht EIPASin. Si fillim, dhe sot janë të punësuar si trajner apo dhe si profesor të teknologjisë pranë qendrave tona partnere. Kjo është një histori suksesi edhe personave të fushave të tjera, jo vetëm të ICT-s, pronar apo president firmash dhe kompanish që besuan tek ne dhe tek evoluimi i teknologjisë dhe inovacionit. Kjo është një histori suksesi e biznesit në distancë, pra shërbimeve online që reduktojnë kohë, kosto e të tjerë. Kjo është një histori suksesi e zogjve të parë që kapën të parët ushqimin, që jo vetëm do t'i mbante gjallë për shumë kohë, por që do t'i ushqente me produkt bio dhe të shëndetshëm për të përballuar më pas dinjësisht më të sigurt me epokën digjitale që ne po jetojmë, për të përballur me to. Kjo është një histori suksesi e më të suksesshmëve, e njerëzve të sakrificës dhe e njerëzve që tentojnë në risi, edhe pse dështimi mund të jetë prezent dhe i sigurt. Kjo është një histori suksesi e njerëzve që nuk dorëzohen dhe që punojnë shumë fort dhe pa orar për të arritur objektivat dhe qëllimet, e njerëzve që nuk ndalen dhe nuk mërziten kurrë me punën. Kështu edhe ata që na ndjekin dhe që shtohen çdo ditë më të shumtë në numër dhe në cilësi, qendra që punojnë fort dhe me kursantë të palodhur që duan të çajnë nesër në tregun e punës vet, pa u varur nga askush, por duke u bazuar në njohuritë që ata kanë përfituar dhe duke u krenuar kështu me çfarë ata janë në të vërtetë dhe çfarë ata vetë përfaqësojnë. Vetëm kështu, duke mundur ignorancën, një shoqëri mund të shkojë përpara dhe një popull mund të nështrohet, nuk mund të nështrohet kollaj. Rruga e dur është tellimi i njohurive në ICT dhe përqafimi i teknologjive të reja që ecin me ritme të papërballueshme. Arsimi thuhet që është arma e një populli me histori të suksesshme, por është edhe mendja që udhëheq armën për të evituar luftrat dhe për të pushtuar kështu me njohuri dhe me paqe, jo më me betejë dhe armë. Besoj se kjo është një histori suksesi e imja dhe e partnerit tim të jetës që shfrytëzoj rastin ta falenderoj sot këtu. Faleminderit që besove që në fillim tek mua dhe tek ky mision shumë i vështirë, për të cilin la Gjermaninë dhe unë gjithashtu Italin për të kontribuar për vendin ton, që besoj shumë se nuk ka ignorant, as ignorancë, por ka mungesë mendësish, mungesë të madhe informacioni, se si mund të arrihet një histori suksesi, dhe më besoni, kjo arrihet vetëm me punë. Do t'ju lutesh atë rinjve sot, dhe sidomos të rinjve shqiptar, mos besojnë shembujt më të padrejtë të atyre që janë pasuruar pa punë. Nuk është ky shembulli i duhur për të arritur suksesin. Nuk zgjat shumë dhe nuk të zhvillon personalisht, jo, por aq më pak profesionalisht. Ndiqni ëndrat tuaja, idetë vërini në zbatim. Bashkëpunoni, jini të hapur dhe punoni fort që nesër të tjerët të mund të tregojnë për historinë tuaj të suksesit. Nuk ka adrenalinë dhe kënaqësi më të madhe
kur gjërat më të vështira arrihen vetë dhe me shumë mund dhe punë, por ama arrihen më në fund dhe ti kujtohesh si një revolucionar që jetove dhe solli diçka të mirë për shoqërinë dhe veten. Tek e fundit unë mendoj që misioni më i vështirë, pra Mission Impossible, nuk janë familja, shkolla, puna, shoqëria e të tjerë, por është vetë jeta. Pra jetove jetën që ti ndërtove, ashtu siç e dëshirove, por ama jetove drejt dhe bukur atë. Ky po që është Mission Impossible që ti e bëre possible. Duke ju falenderuar sërish për durimin dhe për mundësinë që mu dha të jem pranë jush, më saktë para jush këtu sot, dhe për këtë ndjehem e nderuar vërtet, shpresoj dhe besoj që të shtohen historitë e suksesit në Shqipëri dhe një e tillë është dhe historia e CRLDS, me këtë risi që sjell jo vetëm këtë, por her pas here, dhe me këtë forum kaq të vlefshëm dhe të nevojshëm për të gjithë ne dhe vendin ton. Luiza gjithashtu është një histori suksesi. Dhe ndihem e privilegjuar që është edhe ajo pjesë e suksesit ton si kompani. Si një partnerë mos e denj që na ka ndenjur dhe vazhdon të na ndjek dhe do të na ndjek në këtë rrugëtim sa të vështirë, por aq edhe të bukur drejt teknologjisë dhe inovacionit, në këtë epokë të pashmangshme digjitale që po jetojmë, si dhe për të ardhmen super të automatizuar që na pret. Faleminderit edhe një herë dhe punime të mbara forumit, suksese të gjithëve në këtë mision të përbashkët. Faleminderit. Sot do t'ju flasim pak më tepër rreth sistemit të integruar informatik për shërbimet bashkiake dhe konkretisht është rasti i sistemit pilot të ndërtuar për Bashkinë e Urrësve Vlora. Fillimisht doja t'ju qartësoja më tepër rreth termit se çfarë është një sistem integruar informatik. Të gjithë kemi celularët tonë, smartphone-at, ku shohim që ka shumë funksionalitete dhe komponentë të ndryshëm. Aty kemi kamerën, diku kemi kalendarin, kemi agjendën personale, listën e kontakteve, kemi funksionalitete si telefonatat, voice call, phone call dhe tjerë. Dhe çfarë ndodh? Këto më përpara kanë qenë objekte ose entitete të ndryshme, të cilat ishin të ndara nga njëra tjetra. Sot të gjitha këto ne kemi në një pajisje të vetme. Dhe çfarë është më e bukur është se si to të gjithë, si funksionalitete integruar me njëri tjetrin. Për shembull, neve mund të marrim në telefon një person, por mund t'i dërgojmë atij nëpërmjet rrjeteve sociale apo aplikacione të tjera, foto ose imazhe apo rekorde të ndryshme e tjera. Pikërisht në mënyrë analoge funksionojnë dhe sistemet të informacionit të cilat janë të integruara, ku kemi një grupim shumë të madh funksionalitetesh, që quhen ndryshe dhe module, të cilat bashkojnë së bashku, përdorin një grup asetesh ose burimesh të njëjta dhe funksionojnë duke ndihmuar, duke u vënë në funksion të njëra tjetrës. Mirëpo, gjatë implementimit të këtij sistemi, shohim që dy janë grupet kryesore të interesit të cilët preken në mënyrë të drejtë për drejtë. Ato janë qytetarët, të cilët presin të përfitojnë sa më shumë, ashtu sikurse edhe punonësit, të cilët janë në përdorim të përditshëm të këtij sistemi. Mirëpo, cilët janë të mirat apo benefitet që kanë qytetarët nga ky sistem? Së pari kemi të bëjmë me një formë më të mirë të organizimit edhe të administrimit të vetë bashkisë. Që çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që qytetarët kanë përfitime më të mira dhe marrin një shërbim i cili është më i shpejtë dhe më cilësor gjithashtu. Në këtë sistem pjesë e tij është edhe one stop shop, që do të thotë se të gjitha ato shërbime ose procese pune për të cilat një qytetar ka nevojë, atëherë këto mund të gjejnë në një ndalesë të vetme pranë njërës prej këtyre zyrave të bashkisë dhe jo të sërrollate sa në një zyrë tjetër dhe ky proces i gjithë të zjas me ditë të tëra. Kemi të bëjmë me një informacion i cili shpërndahet, updatohet, shtohet e të tjerë në kohë reale. Pra nëse unë paraqitem para bashkisë, atëherë mund të marr në kohë reale të gjithë informacionin që lidhet me mua, duke filluar që nga lista e taksave që kam paguar ose që duhet të paguaj, kërkesat apo ankesat që unë kam bërë në bashki së bashku me përgjigjet etj. etj. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që vetë bashkia ka një transparencë më të lartë ndaj publikut. Sepse të gjithë qytetarët kanë akses të drejtë për drejtë për të gjitha ato të dhëna që i përkasin atij vetë personalisht si individ, por edhe në lidhje me bashkinë, sepse nëpërmjet këtij sistemi ai mund të marrë vesh edhe sa kanë qenë të ardhurat që ka realizuar bashkia, ku janë shpërndar fondet dhe të gjitha informacionet.
Nga ana tjetër, sistemi i informacionit shërben edhe si një masë parandaluese ndaj korrupsionit. Pse e them të? E them të sepse ne të gjithë jemi mësuar në Shqipëri që shumica e proceseve mund të bëhen edhe me ndërhyrje të tipit kemi një person i cili punon aty që mund ta ndihmoj të shmangemi taksave apo paguajmë diku një vlerë më të ulët, pastaj diçka më tepër etj etj. Por duke qenë se të gjitha këto të dhëna ose rekorde ne mund t'i verifikojmë, atëherë themi që nuk ka më korrupsion në këtë pjesë. Ajo që është më rëndësishme është aksesi kudo dhe kurdo. Duke qenë se është një aplikacion web-based, atëherë të gjithë qytetarët nëpërmjet asaj çfarë do ta përmend më vonë që është portali ose i bashkia, kanë akses për të gjitha këto dhëna që unë sapo përmenda, në qoftë edhe në celularët e tyre mobile. Para pa u kufizuar në kohë apo në vend, që do thotë se unë nuk kam nevojë të shkoj pranë zyrave të bashkisë për të marrë një informacion caktuar apo të ndërpres punën time për të marrë këtë informacion. Nga ana tjetër për punojësit, duke qenë se sistemet informatizuara konsistojnë edhe në automatizimin e shumë proceseve të punës, atëherë do të thotë që neve nuk kemi më punë manuale që mund të bëhet nga punojësit e bashkisë, por kemi të gjithë të kohë që ato do të harxhonin me punë manuale që mund t'ia dedikojnë qoftë qytetarëve për rritjen e cilësisë së shërbimit, por edhe trajnimeve që mund të organizohen nga vetë bashkia apo nga organizata të tjera. Kemi të bëjmë një informacion i cili ka cilësi më të lartë, duke qenë se edhe ndërhyrjet për të transformuar këtë informacion janë shumë të ulta dhe gjithashtu janë shumë të kontrolluara, sepse çdo veprim që bëhet në sistem është i autorizuar së pari, pastaj kërkon edhe aprovimin e një niveli më të lartë, dhe gjithashtu janë dhe masa të tjera të sigurisë që nuk lejojnë transformimin e informacionit. Ajo që është më rëndësishme është që nuk kemi më regjistra ose bloqe fizike në të cilat shënoheshin të gjithë këto informacione. Sepse siç ka ndodhur dhe të gjithë jemi dëshmitar të kësaj, shumica e dokumentave në disa institucione shtetërore mund të jenë ngrisur, mund të jenë dëmtuar qoftë edhe me kalimin e kohës ose mund të kenë humbur për shkak të pakujdesive njerëzore e të tjera. Duke qenë që neve të gjithë të informacion e kemi në database, mund themi që edhe në rast se mund të ndodhen qoftë edhe katastrofa natyrore, prapë ky informacion do të mbetet i paprekur, sepse për këtë arsye janë bërë edhe planet e business continuity, të cilët sigurojnë që ky informacion mund vazhdoj vimësinë e tij edhe në rast se entiteti fizik, pra konkretisht bashkia ose arkivat ku më përpara ruheshin informacionet, mund të jenë shkatruar fizikisht. Nga ana tjetër, kemi historikun e gjurmëve të çdo veprimi të bërë në sistem. Çdo veprim i cili bëhet në sistem, qoftë nga punonjësit apo vetë edhe nga qytetarët, do të ruhet në sistem. Dhe në këtë sistem bëhet paruajtja nëpërmjet logeve, për cilën do të flas pak më vonë. Kemi një shkurtim shumë të madh të kohës së ekzekutimit të proceseve. Pra procese siç mund të themi për shembull gjenerimi i raporteve mujore që mund kërkonin qoftë edhe një punë fizike nga punojësit e bashkisë, tashmë ajo bëhet vetëm me një klikim të gjenerimit të raporteve. Kemi dhe aksesin aty ku janë punojësit. Çfarë do thotë kjo? Nëse më përpara punojësit nuk kishin akses në sistemin e bashkisë, pra kur ato dilnin në terren, kjo gjë tashmë është menjonuar nëpërmjet ofrimit të sistemit edhe në tableta që mund përdoren punojësit. Cilët janë avantazhet e kësaj zgjidhje? Avantazhet, ajo çfarë është më e rëndësishme është që të gjithë funksionalitetet e bashkisë janë të integruar në një të vetëm. Çfarë do të thotë se ne bashkia mund të ketë sistemin e financës, ka sistemin e kontabilitetit, ka sistemin e taksave, paketën fiskale e të tjera. Të gjitha këto sisteme ose module janë të integruar dhe komunikojnë duke marrë dhe duke dhënë të dhëna me njëra tjetrën, duke shfrytzuar të njëjtën databazë dhe duke ruajtur integritetin e këtyre të dhënave. Nga ana tjetër, kemi konkretisht është realizuar integrimi i sistemit të taksave
me sistemin faturimit të ujësillësit, duke ditur që sipas paketës fiskale një pjesë e këtyre taksave duhet të mblidhen nga ujësillësi. Nga ana tjetër kemi integrimin e sistemit të taksimit me sistemin GIS, dhe kjo shërben për matjen e disa taksave, siç është taksa e tokës. Kemi integrimin e taksave me sistemin e thesarit, pasi të gjithë ne dimë që bizneset pjesën e tyre të taksave paguajnë në banka apo në pranë thesarit. Nga ana tjetër, një gjë që unë do të më vizoj shumë është arkitektura e mbështetur me teknologjinë më të fundit, e cila mundson për shkallëzimin. Dhe kur flas për shkallëzim, kemi të bëjmë për shkallëzimin horizontal dhe atë vertikal. Kur i referojmë horizontalit, kam parasysh faktin që ky sistem i cili është organizuar për Bashkinë e Urës dhe Vlorë është i konfiguruar i tillë që mund të implementohet nga të gjithë bashkitë e Shqipërisë. Dhe nga ana teknike është plotësisht e mundur diçka e tillë. Nga ana tjetër kemi edhe për shkallëzimin vertikal, e cila ka të bëjë me faktin që nëse duhet të shtojmë funksionalitete të tjera apo një funksionalitet duhet të zgjerohet apo më tepër, kjo mund të bëhet pa asnjë ndërhyrje tjetër në ndryshimin e arkitekturës. Një avantazh tjetër është postimi automatik në kontabilitet i çdo veprimi, sepse më përpara mënyra se si realizoj puna është që bëhej një pagesë apo një veprim në financë, më pas në mënyrë manuale punojësit duhet të hapin software që përdorin për kontabilizimin e veprimeve dhe duhet i rihidhin edhe një herë të dhëna, që do të thotë në këtë hapësirë mund kishte edhe vend për gabime. Dhe kjo gjë është mirënjohur nëpërmjet postimit automatik në kontabilitet. Nga ana tjetër kemi integrimin e document management në çdo modul të sistemit. Çdo veprim i cili bëhet në sistem mund të shoqërohet me dokumentacion përkatës. Neve nuk kemi nevojë pse ta kemi fizikisht të dokument, por thjesht mund ta kemi edhe në një format elektronik i cili mund të uploadohet në sistem. Dhe sigurisht uploadimi në sistem bëhet edhe duke pasur parasysh certifikate e sigurisë. Kemi të bëjmë me një minimizim të gabimeve, një rritje të cilësisë dhe të integritetit të informacionit. Nga ana tjetër kemi konfigurim me aprovim të çdo veprimi. Informacioni është në kohë reale dhe kjo shërben edhe për një rritje të transparencës ndaj qytetarëve. Kemi gjithashtu një siguri e cila është e implementuar në 3 shtresa të ndryshme. Kemi presentation layer, kemi nivelin MVC, pra controller, dhe business layer. Gjithashtu kemi gjenerimin e raporteve dhe vërtetimeve të bashkisë në sistem. Raportet e vërtetimit shërbejnë që nga niveli më bazë që janë punonjësit e arkave deri në nivelin menaxherial, sepse punonjësit në proceset e tyre të punës kanë nevojë që të kenë raportime ditore ndaj niveleve më sipër, ashtu sikurse dhe menaxherët ose konkretisht kryetarët e bashkive kanë nevojë që të kenë një informacion mbi ecurinë e të gjithë sektorëve të bashkisë. Ky informacion këtyre menaxherëve i jepet nëpërmjet raporteve, të cilët në mënyrë automatike çdo fund dite dhe çdo fund muaji dërgohen atyre me email. Përsa i përket performancës, ky sistem është testuar me dhëna reale, pra për një periudhë të gjatë kohe dhe ka arritur pra të ketë deri në 9.6 milion transaksione të kryera në një muaj. Që do thotë se edhe në pikun më të lartë të punës, aty janë realizuar 2370 transaksione për minutë. Pra me një kohë dhe gjatë këtij fluksi kaq të madh, koha e ekzekutimit të këtyre transaksione ka qenë maksimumi 20 deri në 30 sekonda. Çka e bën sistemin eterna, një sistem i cili mund të përballojë të gjithë fluksin që mund të kenë bashkitë në Shqipëri. Kjo është një hartë e të gjithë moduleve që janë të integruar në këtë sistem. Kemi CRM-in ose i-bashkia, one-stop shopping, menaxhimin e taksave, paketën fiskale. Kjo është diçka shumë e rëndësishme dhe pozitive për këtë sistem, sepse sa herë që ndryshon paketa fiskale, neve nuk kemi nevojë që të ndërhyjmë në kod dhe të ndryshojmë software-in ton,
por mund ta bëjmë konfigurimin të paketës fiskale në varësi të atyre ndryshimeve që mund të jenë bërë në atë vit fiskal. Dhe të ndryshime që bëhen në paketën fiskale nëpërmjet modulit të gjenerimit të detyrimeve në çdo fillim viti bëhet gjenerimi automatik i detyrimeve, pra i taksave, për çdo qytetar apo biznes duke referuar kësaj pakete fiskale. Pra mund të themi që ky sistem i adaptohet çdo lloj ndryshimi që mund të ketë nga ana ligjore. Kemi tax collection system, i cili është sistemi që përdoret për vjeljen e taksave të cilat nuk janë paguar, pra janë të prapambetura. Kemi e-billing, e cila konsiston në faturimin elektronik të qytetarëve dhe të bizneseve, modulin e financës dhe kontabilitetit, të aseteve fikse, menaxhimit të dokumentave, njoftimin automatik, menaxhimi i pronave, sistemi GIS, ndërfaqet në sistemet e tjera, siguria, kontrolli dhe monitorimi. Pik kyçe e këtij sistemi është ndërfaqësimi me sistemet e tjera, sepse të kemi një sistem shumë të mirë dhe shumë eficient, nuk mund të shihet i izoluar nga grupet e interesit ose nga partnerët e biznesit. Që do thotë se në rast se unë kam një sistem dhe dua të lidh marrëdhënie biznesi me një sistem tjetër, i cili do të më ofrojë ca dhëna, por edhe unë duhet në kombin të ofroj ca dhëna, në mënyrë që kjo gjë të bëhet në kohë reale, atëherë ne duhet të krijojmë atë që njihen si ndërfaqe. Pra një ndërfaqe është një urlisë ndërmjet këtij sistemi ton, pra Eternës, dhe sistemit të palëve të treta. Konkretisht është realizuar kjo ndërfaqe me Ministrinë e Financës për sa i përket atyre pagesave të cilat bëhen nëpërmjet thesarit të shtetit, gjithashtu me gjendjen civile në të cilën merren të dhënat e individëve të cilët janë pjesë e bashkisë tonë. Nga ana tjetër, kur kemi të bëjmë me ndërfaqe, kemi të bëjmë edhe me teknologji të ndryshme që programojnë këtë ndërfaqe. Sistemi jonë ka mundësi që të përdor edhe teknologji të ndryshme, duke filluar nga XML-ja, file exchange, SOAP, REST e të tjerë. Kjo është një skemë e mënyrës se si funksionon ndërfaqja me thesarin e shtetit, personi ose banka, ose biznesi, mund të kryejë një pagesë të këtyre taksave, qoftë në bank ose në një institucion tjetër financiar. Të gjitha këto veprime do të shkojnë në degën e thesarit, pra këto pagesa pasqyrojnë aty. Më pas dega e thesarit, nëpërmjet kësaj ndërfaqes që thamë neve, në kohë reale kur bëhet regjistrimi i pagesës në degën e thesarit në kohë reale, kjo pagesë do të pasqyrohet tek moduli i taksave që ka Bashkia Eurozvegrore. Më pas, momentin që regjistrohet në modulin e taksave, në mënyrë automatike, qytetari do të njoftohet me një njoftim automatik nëpërmjet portalit dhe kështu subjekti njoftohet edhe për realizimin e kësaj pagese në bashki. Për sa i përket kontrollit, monitorimit dhe sigurisë, themi që është bazuar në një siguri të avancuar, ku kjo konsiston edhe që në userat që përdorin sistemin, pra mënyra si është menaxhuar konfigurimi i të drejtave, ashtu sikurse edhe në komunikimin ndërmjet klientit dhe serverit, e cila realizohet me protokollet HTTPS. Të drejtat, mënyra se si realizohen delegimi të drejtave në sistem konsiston që në role, profile edhe më pas grupe profilesh. Këto role kanë të drejta shumë të vogla, që do të thotë një rol mund të jetë për të parë një rekord, një rol mund të jetë për të bërë një ndryshim në rekord, një rol mund të jetë për të bërë një ndryshim qoftë edhe në një fushë të caktuar të një tabele. Pra, këto të drejta janë shumë të limituara. Më pas, në varësi të konfigurimit të këtyre roleve, krijojnë profilet i jepen userëve dhe kështu çdo user në sistem do të ketë aq të drejta sa ne i delegojmë as më shumë dhe as më pak. Gjithashtu kemi të bëjmë me politika sigurie për sa i përket privatësisë së passwordit dhe të accountit të punonjësve. Dy pika të tjerë shumë të rëndësishme për sa i përket sigurisë janë 4 Eyes Principle dhe logat e sistemit. 4 Eyes Principle konsiston në faktin që çdo veprim ose çdo transakcion që realizohet në sistem do të jetë me aprovim. Që do thotë, nëse një punonjës ka bërë një transakcion, kjo nuk do të shkojë pa
pa u kontrolluar nga një nivel më sipërti. Mirë po, kjo përse përket aprovimit të transaksioneve, ne përdorim dy lloje aprovimi, kemi aprovimin automatik dhe aprovimin manual. Aprovimi automatik përdoret për ato transaksione të cilat janë më pak sensitive, ndërkohë që aprovimi manual përdoret për transaksione të cilat janë shumë sensitive dhe kërkojnë një kontroll tjetër nga persona të tjerë. Nga ana tjetër kemi logët. Logët për çdo veprim që kryhet në sistem ruhet një rekord se çfarë veprimi është kryer, kush e ka kryer këtë veprim dhe tipi i veprimit që është bërë në sistem dhe dhëna të tjera të cilët identifikojnë këtë rekord. Për çfarë na shërben kjo? Kjo na shërben për të parë kronologjinë e të gjithë veprimeve që janë bërë në sistem dhe fluksin ose momentin se kur ka ndodhur këto veprime, por nga ana tjetër në aspektin e sigurisë, ne duke analizuar këtë logë mund të kuptojmë nëse kemi të bëjmë një ndërhyrje nga përdorues të dyshim në sistem, apo në rast se këto veprime janë bërë të dyshimta, siç mund të jetë një tentativë për të bërë një sulm ndaj sistemit. Përsa i përket moduleve, do të fillojmë me modulin CRM ose e-bashkia, ku në këtë modul që është i aksesueshëm nga të gjithë qytetarët kanë të drejtë të krijojnë një profil ose të bizneset, të krijojnë një profil të tyre, të marrin pjesë në diskutime për tema të cilat i përkasin bashkisë, të bëjnë kontrollin online të taksave që ato kanë, të njoftohen për taksat e reja në momentin kur bëhet gjenerimi i detyrimeve fiskale, dhe gjithashtu të marrin raporte në kohë reale për taksat të cilat ato kanë paguar apo taksat të cilat kanë për të paguar. Gjithashtu, ky modul integrohet edhe modulin e njoftimeve automatike, siç ju tregova më parë, ku në momentin që bëj një pagesë e taksave do të njoftohej qytetari dhe pikërisht ky është moduli në të cilën qytetari njoftohet. Kemi integrimin me collection system, pra collection systemi ishte moduli I cili merret me mbledhjen e taksave të papaguara dhe nëpërmjet kësaj CRM-je bëhet I gjithë procesi I marrëveshjes me qytetarin për të paguar këtë detyrimin që ai ka. Nga ana tjetër, kush janë funksionalitetet kryesore, kemi krijimin e një akaunti, ku përveç se është krijuar akaunti, krijimi I akauntit I cili duhet të aprovohet nga një person I bashkisë, kemi ndryshimin e fjalëkalimit, harimin e fjalëkalimit, kemi krijimin e një kërkese dhe ndjekjes së saj. Kjo është pjesë e transparencës që bashkia ka vendosur për qytetarët, të cilët për çdo çështje që kanë një kërkesë apo një ankesë mund ta duke u loguar në sistem mund të krijojnë një kërkesë ose ankesë, t'ia delegojnë punonjësve të bashkisë, të cilët do të merren më pas me zgjidhjen e kësaj problematike. Kjo është një pamje e raportit në lidhje me taksat e paguara apo të papaguara që qytetari mund gjenerojë nga sistemi. Kemi dhe lajmërimet apo njoftimet që mund bëjë bashkia drejt qytetarëve të cilët I shfaqen në këtë formë në sistem. Një pjesë shumë e rëndësishme është menaxhimi I taksave. Për menaxhimin e taksave ne kemi një regjistër të gjithë taksapaguesve pranë bashkisë. Kemi administrimin e të gjithë debitorëve të cilët nuk kanë paguar detyrimet në bashki. Kemi një mundësi për riskedulim ose për rivlerësimin e taksave. Kemi integrimin e pagesës së taksave me thesaren e shtetit, gjithashtu edhe me modulin e collection system, për të cilat gjeneron më pas edhe raporte dinamike. Funksionalitet tjetër është edhe mobiliteti, që do të thotë se të gjithë këto module janë të aksesueshëm edhe në pajisje mobile, siç mund jenë tabletët, të cilët përdoren kryesisht kur inspektorët dalin në terren për të mbledhur taksat të cilat janë të papaguara. Financa dhe kontabiliteti, kemi integrim me të gjithë modulet e sistemit, postimin automatik në kontabilitet, për çdo veprim ka një skenar të konfiguruar I cili do të bëjmë më pas postimin e këtyre veprimeve, administrimi I llogarive kontabël e të tjera. Kjo është skema se si funksionon komplet kontabilizimi I
i veprimeve në sistem. Më pas kemi asetet fikse, të cilët shërbejnë si një regjistër për kartelizimin e informacioneve të aseteve, përcaktimin e personave përgjegjës për asetet, amortizimin dhe raportet që gjenerohen. One Stop Shopi kemi menaxhimin e kërkesave, të licencave, të ankesave, kodet rregullor, njoftimin automatik e të tjerë. Kjo është një pamje se si qytetarët mund të krijojnë kërkesa ose ankesa qoftë nga portali online, që duke u paraqiten në zyrat e bashkisë. Në zyrën shohim që ka mundësi që të bashkangjisen edhe dokumentat përkatëse. Gjithashtu bëhet edhe dorëzimi i certifikatave të pronësisë ose lejeve të pronësisë. Përse përket sistemit të raportimit, të gjithë raportet janë të kompleksiteteve të ndryshme, duke filluar që nga përmbledhjes ditore, 3 mujore, 6 mujore, vjetore edhe në nivel menaxherial. Kjo është pamja e pemës së raporteve, ku secila zyrë ose secili funksionalitet ka një folder për të gjithë raportet që do të gjenerojë. Më pas foto të raportimeve edhe të mandateve të arkimeve, sepse pasi bëhet çdo veprim në sistem, do të gjenerojë një dokument i cili vërteton që është bërë ky veprim. Menaxhimi i pronave dhe integrimi me nxjisjen konsiston në faktin që në bazë të dhënave që ne kemi në sistemin nxjis mund të gjenerohen taksat mbi ndërtesa apo mbi tokën bujqësore. Sistemi nxjis ka 2 module kryesore, që është moduli i hartës dhe moduli i feedbackut për qytetarët. Kemi të bëjmë me krijimin e shtresave të gjeometrisë, krijimin e kategorive non kategorive, menaxhimin e të drejtave dhe atributeve të shtresave të hartave. Edhe diçka të fundit që do të përmendja është platforma e bursave për produkte bujqësore që përmendi më parë dhe kryetaria. Qëllimi i të gjithë kësaj platforme është ndërtimi i një platforme online që do të mundsojë maksimizimin e përfitimit të fermerëve nga produktet e tyre bujqësore. Në gjithë procesin që nga prodhimi i produkteve bujqësore deri në daljen e tij në treg, pra arritjen te konsumatori përfundimtar, kemi një hapësirë shumë të madhe e cila duhet menaxhuar. Dhe për këtë gjë na vjen në ndihmë pikërisht bursa e produkteve bujqësore, e cila do të asistojë në lidhjen e forcës blerëse dhe forcës ofruese, ku kjo do të asistojë që nga gjetja e blerësve të këtyre produkteve bujqësore në treg apo ofruesve të tyre, e deri tek ndarja ose sharing e aseteve që mund të kenë bujqit ose fermerët. Që dhe thot, nëse unë kam një tokë, por nuk kam një pajisje të caktuar për të realizuar disa produkte bujqësore, atëherë unë mund t'i referojmë këtij aplikacioni dhe mund të gjej një partner i cili mund të ketë këto pajisje që më duan dhe mund të më ofrojnë ndihmë për këtë. Kjo është me pak fjalë funksioni i bursës bujqësore. Ju falenderoj dhe nëse keni ndonjë pyetje,